Një 25 vjeçar ka mbetur i plagosur në këmbë me armë zjarri pas një konflikti me një tjetër person. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e kaluar në lagje numër 12, ndërsa i plagosur ka mbetur Elton Fetahu. Në vendin e ngjarjes kanë mbritur efektiva të shumta të policisë, të cilët kanë nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes, ndërkohë që i plagosuri është dërguar me urgjencë drejt spitalit rajonal. Në spital mësojmë se 25 vjeçari ka marrë një plumb në këmbë ku pas ndërhyrjes kirurgjikale ndodhet jashtë rrezikut për jetën në kujdesin e mjekëve. Në vendngjarje policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale një gëzhoj, ndërkohë që ka marrë në pyetje të dëmtuarin si dhe kalimtar të rastit, të cilët kanë parë skenën e plagosjes. Nga ana e policisë thuhet se 25 vjeçari nuk ka dhënë detaje mbi konfliktin apo edhe mbi identitetin e autorit, duke puhuar se nuk ka mundur ta njohë. Kjo edhe për shkak të errësirës. Grupi hetimor i ngritur për zbardhjen e ngjarjes pohon se plagosja 25 vjeçarit dyshohet të ketë ardhur pas një konflikti të ndodhur më herët mes të dëmtuarit dhe një tjetër personi në rrethana ende të paqarta.